ati, edhe e pave, a e shikut reaksionin, a e shikut reaksionin e Aleksit, se ky bën si i pafajshëm, ky kurv, mashkull. Gjanë më të parë që i bani, më shau me gru. Gruaja jote punon muzikë. A një gjut? Që një gjojnë mimin? Pastaj hajde më thoni mua kam unë drejtë s'kam. Gruan e kam marrë për qefin tem. Okej, e kam marrë me dashni. Nuk ma ka ba baba si ta ka ba ty ku e ke pas të rujt dhejt. E ta shite për male atje në për dhej. A more vesht. E kam marrë me që shko kërqefit tem e du fort e ja shirëp më të mirë për te. Shut up, yo. A kuptove? Kjo që mu mos hajde një ma me mzerë foton e grus e foton e ati e këti. Se mu nuk mbani asë si gjo vesh do vi këtu do ju shirëp. Kuptut? Mu s'ma ka ba kush grun me shkusi as me kurgjo. E kam njoft për kokër qefit tem, e kam rënë dashnimit të për kokër qefit tem, e e kam prap për kokër qefit tem nën dy fëmish. Kuptut? As se kam pyet kur, a ke kanë e lidhur, as ke kanë. Se nuk kam le ku ka le Alex Visha me dhi, pa e kam bo shkollën të Pashkovasa, midi Shkodrës, e jam rrit nëpër tonë botën qysh 14 vjeç. Okej? Kurse ti shoku, shko shife herë ka të shkon e jotja, kur del të vjall në për Angli, në për Itali, kur shkon në shtëpi herë në 8 vjet, shkoj herë pyet të cili ku i shi shkoj tujt, masa nej, hajde më përmend gruan mu. Dhe gruaja eme vlen me këtë koc për natë, përveç që tash 2 javë si jam rrugash. Mos keni mërak. Mos u mërzitni ju për atë punë. E kam kinga, e kam mirë, i ka tëna. Artiste çdo gjë. Kush të ketë një gjë me thon, ja shifsha krejt fisin. Prej këtë më i pari, deri te më i fundit. Kaq. Kurse ju, shkoni i kontrolloni gruat e juja, se ju nuk jeni në shtëpi kurr. Okej? Ju nuk jeni në shtëpia kurr. Ju si bjen men, a keni gru se luni bixhoz 24 orë. E unë i kam gjysën e shokëve të mi bixhozli. E di që do të thot me kanë bixhozli, edhe pse nuk jam unë. Okej? Ju si bjen men, a keni gru, a fëmikun? Është një herë në muj ndoshta. Më fal, një herë në vjet shku në i pushim. Okej, kurse ky burri këto shkon te shtëpia për natë. Veç qoftë se jam në punë. Kështu që diferenca jeme me t'jujen është shumë e madhe. Dhe ju ja bajnë haj, ko i shit, kurse unë ja baj haj grus teme në krevat. O shia modhe që ti klojt më leje sa ka qatë pidh rëpsh më burr. Se s'del kush m'ja bo me gisht o erë se e kam Jo, jo. futur klojtin. A dhe me diti, a dhe me diti, ai është për atë punë. Ai është psikopat me dosje. O vaj lesh me lene sa ka që Gjeli. këtë mos di që të bo. Gjoelin, Gjoelin. Këtu është për të kap shtisi, se gjujtësi nuk kapet kur kur e pa i pagesën, po kush e bani pagesën? Shimi. Ai nuk ka trunin e Aleksit, as trunin e Sami miliarderit. Kuptove? Na klajti 2000, na klajti makina, hajta mushim makinën me benzin, hajtë qojmë lekta këtu, nxirre A qa ta do në i morë burr se i pa bukë sa rëpqi një jetë në burg Qa po do jo. bësh ti se po? Ka pas Qa një desh ti më me një bë? Po qa deshe këto me bë? Ka kujtuar se do më shkelin mu me kam. Se më zorë grun, po grun mësova, e du fort, e kam si shpirt. Ja shirëp më të mirit për grun teme. Qa? Qa desh me bë? Qa? Grun e kam shpitu më rrit fëmijët. Unë jam rruga shtu të ju njek ju rëpqima. A kuptoni tash se kush jeni ju? Ju shifsha rëp. Të më keni nxjerr nga vetja, se s'kam sha kurrë. Pa ata fëmijët e shkretë o vlla, po fëmijët si nxjerrë më, se kuptoj. Një Nga hajt fëmijët e vegjël me nxjerr mu. Qa doni me bë me këtë? Doni me më shkel ju mu, doni me harru gofondin ju. Hajtë të nxjerrë meli grun, motrën, nanën, fëmijët. Harrohet gofondi, mas plasi ma. No, no, no. Këtëni lek të gofondin se do ju shirë. Do shkoj, unë do jo baj këtu në Shqipëri. Ty Alex, edhe aty Sam rëp shimi. Do ja baj unë ju këtu denoncimin. Se ti Alex se do të shkoj për një javë të bëj denoncim unë për Ku e ke denoncimin? Ku i ke analizat? Hajduta legena, hajduta taman hajdutat e krejt ti vend. Turpi kjoft ati që vjen me ju gjujt ju i lule, o që vjen ju me ju suportu. Jeni super hajduta. Doni me shkel njerëzit me kam, qa kujtoni ju mër? Qa kujtoni ju, se e keni zaptu ju TikTokën, jeni ju 20 milion shqiptar? Kush kujtoni se jeni ju? Lakeqa, langareqa, hajduta, braca, lopsh, ke kanë të vjallë lopët dele deri dje. Kush jeni ju? E? Braca. Del Tiranë, dal Tiranë, dal në Vlorë, dal ku të dush, o shok. Se unë kam shoshni e mirë gjitha nej. As jam hajdut lopsh, as i kam vjallë kuj gja, okej? As i kam ra kuj në qafë, as ja kam prek kuj grun, as ja kam prek kuj nanën, as ja kam prek kuj motrën, as i kam vjallë kuj lek, as i kam kuj gja borxh, as i kam bë kuj kollare, okej? Unë dal në Shkodër, dal në Tiranë, hyj në për tana fiset më mafioze që ka Shqipëria, mu s'më prej kush me dorë. Ca për djenin tuj. Se e kam derën hapën gjitha nesër si kam bë kuj keq. Pe i një bëj ju i grup legenash, hajduta lopsh, do palaço, që rrini këtu vjell elin e vjell atë vjell të doni me shtyp njerëzit me kam. S'jam kategoria juj. S'jam se mu nuk më flet gjyza e fisit tem se jam TikTok. Kurse ju hyn babat, nanat, rrin me ju. A kuptoni? Mu gjysa e fisit tem nuk më flasin se jam TikTok. Kurse ju vjen baba, ju suporton, ju gjun lule, ju vjen nana, ju gjun lule. A, Alex, bravo, e shave filanin me rop. A kupton? Baba jem qanë, ku më shejtu. Kurse baba jot shkon atë gjun lule. A kupton? Nuk jam unë kategoria juj, edhe do iki. Po do t'iki, kur t'i marrë punët e mia. Shumë shpejt, po do marrë punët e mia përpara. Ato që më keni bë ju mu, ato që më keni nxjerr ju mu, se shyqyr Zotit, s'keni pas çka me nxjerr, se ju me pa pas gjana, ju deshën, ju bëni njerëzit me var vetina. Ju me pas gjana këshia në gjak kështu, that's it. Ju nuk keni shpirt. Ndërsa nxjerrni gruan e fëmijën e dikujt tjetër, ta ka kap filani, ta ka bë filani, ta ka bë ai, ta... Po ju, ajo kanë kap gratë filani. Po motrat, ajo kanë shi. Po gratë, a i keni marrë murgesha? Ne për Tiranë i keni marrë. Ne për diskotekat Tiranë i keni marrë. 90% shime i keni marrë. Ka doni me thonë? A, mo, ju trimat e kajt, ju rojt e lopëve. Keni gjithë skemë aty, shaje filanin me gru, shaje filanin me fëmi. Hajde më të shif sharë përballu me filanin, ball për ball. Mos u merr me familjar, se burrat e zakonit, pak të në veri nuk e na marr kurr me gra e me fëmi. Gjak se e kena fal kur e kanë me fëmi për dorët. Gjak se e kena fal kur e kanë të ecë trotuar me gru për ka, mor legena, mor bëllshima, me palaço. Po s'jeni burra, jeni palaço. Jeni qu, shani gra e fëmi dunjas. Keni qu, kam po bëhen 4 vjet TikTok, se ja kam sha ku i rob të shtëpisë kur. Kam 5 ditë si shaj kush më del para prej jush. Mor langareqa, mor legena, mor pisa. Mor pisa se jeni pisa. Jeni pisa, turp kush ju njek ju, turp kur ju bëhet live i madh ju, turp kush ju vjen mrapa ju, jeni dhomi, turpi për ato unë s'mu s'do më shifni më këtu. Jeni dhomi, jeni turpi i Shqipërisë. Kam marrë këtu, ja u kam shi fytyrën, ja u kam degeneru, ju kam tregu kush jeni, edhe bye, do ik unë. Se s'jam kategoria juj. Byll shira. Kam 3 orë të të prit. Ku je? ore? Ku je? A i të ardhë, se të erdha. Hypen makinë si gangster, ja shira të el parupit, ju shkova në shkutë. Hajde bro. Hajde. Legena mutit. Aman legena. A kujton jo se s'dijun me ju gjithë fotografiat e nanave, e të grave, e të fëmijëve tuj? A kujtoni se unë s'di me hi në social media me pyet, unë kam shoshni në TikTok sa dush. Ndoshta më shumë se ju. Ne ju gjithë tana fotografit. E motrave, nanave, grave, e krejtëve me jo, a, që filanja, o, kë, filani, e ka marrë grun, e ka pas filani, o, kë e ka marrë shumë. Di, a s'di unë? Atë forcë s'kan, në vërtet. Kjo është forca këtyne. Forca këtyne janë shumë, si ban kjo gjeli jem këto. Semi, vazhdo pak. Ngjove? Ka është forca e tij edhe me sha gra e fëmijë. Kjo është fuqia këtyne.